Antari i Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve u përgjigj pretendimeve të kandidatëve si Erion Braçe e Ilir Alimemeti se në mënyrë të padrejtë votat e vlefshme po konsideroheshin si të pavlefshme. Për këtë Ledi Obrahu sfidoi deputetin Erion Braçe se nëse ka pretendime t'i drejtohet zyrtarisht KAS. Manuali i miratuar nga Komisioni Rregullator është orientues dhe nuk mund të parashikohet fantazia e çdo votuesi apo çdo zgjedhësi në manual. Mua më dërguan postimin e zotit Braçe. Vota ishte një shënim që kishte një organ gjenital mashkullor në flet në votimit. Partia Socialiste, siç bëri edhe disa ditë më parë që bëri një kërkesë, mund i drejtohet KAS-it me një kërkesë tjetër dhe të kërkojë që çdo votë që ka një organ gjenital mashkullor apo femëror të konsiderohet nga KAS-i si e vlefshme dhe ne do shprehemi me vendim siç u shprehëm në rastin e parë. Brahu shkoi edhe më tej kur tha se pasi numërimi i parë po rezulton i drejtë, po tentohet të bëhet pis rinumërimi. Bëhet fjalë vetëm për pretendime për bishta kryqesh, pra është bishti brenda kutisë apo jashtë kutisë, është qendra e kryqit mes dy kutive apo brenda një kutie, çka tregon qartësisht se ka të bëjë vetëm me interpretime votash individuale dhe jo me trafikim masiv votash. Për aq kohë sa nuk ka pasur një trafikim masiv sa i përket kandidatëve apo subjekteve, unë besoj se tani askush nuk mund të bëjë pis procesin e numërimit, pra flasim për administrimin zgjedhor që është bërë nga KZAZ-ja dhe grupet e numërimit, dhe tani po tentohet nëpërmjet mënyrave të tjera që të bëhet pis procesi i rinumërimit këtu në KQZ nëpërmjet numëruesve të KQZ-s apo dhe antarëve të KAS. Procesi i rinumërimit për Tiranën pritet të zgjasë në maksimumin e tij deri te hënën, ku më pas do t'i lihet vend nisjes së rinumërimit për Fierin e Durrësin.